Zotë Said, para pak ditë shumore dhe vendimi për kalimin e varsisë shëqërisë ojë silës kanalizimeve Tiranë nga qeveria të këbashkia Tiranës. Qëfar kishtë në thelbë kjo operacion? Shiko, kjo ishte një vazhdimi një operacioni që kishte filluar që në vitin 2007. Në vitin 2007 kanë filluar procedurat për transferimin e nërmarës ojë silës kanalizimeve në varsitë e pushtetit vendorë. Kështu që në fund të vitit 2007, në dhjetor të vitit 2007, de facto dhe de jure ka përfunduar transferimi aseteve. Pra, ujselës kanalizime Tiran ka ndryshuar pronar dhe nuk është ma Ministria Ekonomisë, por është pushteti vendor, janë 13 komunat dhe bashkit. I vetëmi ngerë qëse i vetëmi subjekti cili nuk pranoj të mërte ose të njifte këtë vendim, ishte bashkia Tiranës, e cila, për një kapricët banale, mund të banale, nuk e prënoj këta. E vetëmja jo. Ka pasur një arsye zyrtare? Arsyeja vetëm zyrtare ka qenë kjo, se bashkia Tiranës me formulën e ndërtuar për drejtimin e ujësillësit Tiranës nuk ishte mundësi të zgjidhte drejtorin e ndërmarrjes së ujësillësit Tiranës, kështu që do të thotë, bashkia Tiranës më të rëndësishme e qunte zgjidhjen e drejtorit të ujësillësit Tiranës, se sa përmisimin dhe ofrimin e shërbimit të furnizimit me ujë të qytetarëve. Por, ky shërbim fatmirësisht dhe ky proces fatmirësisht u krye pas ndryshimit të drejtimit të bashkisë. Dhe në mbledhjen e fundit të bashkisë të Këshillit Bashkiak të Tiranës, Këshilli Bashkiak mori vendimin për njohën e aseteve dhe marrin pjesë në drejtimin. E sërish me votat e këshilltarëve të djathtë, në fakt 28 tilla. Kjo është një shërbim që i takon gjithë qytetarëve të Tiranës, kështu që do të ishte normale që ky të kalojë nga të dy krahat. Megjithatë, është më efektshme. Në këtë lloj forme. E para punës, janë dy institucionet të cilat janë të interesuara që të ketë përmirësimin të këtij shërbimi. Qoftë Bashkia Tiranës, e cila ka marrë përsipër me objektivat e veta në fushatën gjatë gjithë fushatës për përmirësimin e furnizimit me ujë, për përmirësimin e sistemit kanalizimeve, për të gjitha përkryer në të gjitha shërbimeve ndaj qytetarëve të Tiranës, prastimin e qytetit, gjelbrimin e qytetit, dhe kjo si pjesë e strategjisë të Tiranës ndihmon ujësjellësin e Tiranës në kryerjen sa më mirë të detyrave dhe të shërbimeve të tij. Në mënyrën e organizimit nuk ndryshon gjë. Unë do të them se në mënyrën e organizimit, pavarësisht, pëse është kënë juë, nuk ndryshon gja. Po të bëdhen po të njëta departamente? Po të njëta departamente, po të njëta stradi, por këtu kemi një ndryshim. Tani, këshillat e komunave dhe të bashkive do zgjedhin nga një përfaqësues që do tjetë asambleja, pra ndryshon njëra stadi drejtimit. Në qëse dhe i dje, kjo kompani është drejtuar nga këshillin mikëqyrës, tani do ketë një asambleja të përgjithshme, e cila do të ketë 13 përfaqësues nga 13 komunat dhe bashkit, dhe kjo asamble do zgjedhin këshillin mikëqyrës i cili përbëhet nga 6 antar, 4 nga të cilët janë përfaqësues të bashkisë të Tiranës dhe 2 janë antar të komunave dhe bashkive të tjera mbi bazën e përqindjes së aksioneve që kanë secila. Këta 4 drejtues të bashkisë të Tiranës do të jenë të vazhdueshëm dhe të përheshim, ndërsa 2 të tjerë do të jenë me një sistem rotacioni, si ashtu siç do ta vendosë vetë asambleja. Ky këshill mikëqyrës i përbërë nga 6 vjet, diskuton kandidaturat për drejtorët e përgjithshëm dhe zgjat drejtorin e përgjithshëm me 5 vota, gjë e cila po të njëjtat kushte është edhe sot. Ky mënyrë organizimi po të njëjtat kushte ka qenë në vitin 2007. Po njëta formulë. Po, pra nuk është e rëndësishme se si dhe kush, por e rëndësishme është që të funksionojë struktura dhe të marrin përsipër edhe komunat, edhe bashkia të marrin përsipër dhe të bashkunojnë për zgjidhjen e problemit. Bashkia si zgjidh 4 përfaqësuesit e saj? Bashkia i zgjidh, bashkia i zgjidh nëpërmjet këshillit pronar është Këshilli Bashkiak dhe i zgjidh nëpërmjet Këshillit Bashkiak. Pra, pronari i aksioneve është Këshilli Bashkiak nëpërmjet kandidaturave që paraqet administrata e bashkisë dhe në momentin e zgjedhjes së strukturës të drejtorit të ri, i cili është me një mandat 4 vjeçar, nënshkruhet një marrëveshje dhe një kontratë mbi të cilin vendosen edhe objektiva për realizimin e detyrave që merr përsipër në fushat, në drejtim të punës së ujësjellës kanalizimeve të Tiranës. Pra ka dhe një efekt llogaridhënie i cili tashmë adresohet në mënyrë më të drejtë për drejtë. Ka një efekt llogaridhënie, ka dhe një kontratë të nënshkruar të drejtë për drejtë për plotësimin e saj dhe merr përsipër për gjithë. Dhe janë të interesuar gjitha palë që ky shërbim të përmirësohet, çka do thotë një lehtësim në punës të stafit dhe të punojësve të departamentet mbetet ato që janë? Departamentet dhe struktura mbetet ajo, në qoftë strukturat ngelet po ajo që është, në qoftë shikohet se kjo strukturë është efektive, varet nga mënyra se si do trajtohet. Por për mua si drejtori i sjellësit është një fat
shumë i mirë dhe shumë i madhë që edhe drejtuesit kryesorë, edhe institucionet kryesorë të shtetit, si kryeministri Berisha, ashtu edhe kryetari i bashkisë zoti Basha, kanë të njëjtin motiv të punës. Pra, i pari është qytetari, edhe ne të parin kemi qytetarin që t'i shërbim atij sa më mirë dhe t'i ofrojmë një shërbim sa më të kulturuar, sa më të njëjtos dhe sa më. Pra, vetëm në formë ndryshon kalimi nga qeveria tek bashkia, në thelb, në organizim dhe në përmbajtje nuk ndryshon asgjë. Mbetet e njëjta gjë. Mbetet e njëjta gjë. Nga pikpamja e menaxhimit, në këtë pikpamje, zoti Said, ju jeni në krye, përballeni me këtë mënyrë të re, le të themi, do të bëni ndryshime në këtë kuadër? Shikoj, ne kemi një eksperiencë dyvjeçare, duhet ta themi këtë. Dhe ju ndodh në mes të mandatit, le të themi këtë. Kemi një periudhë dyvjeçare që ky staf po punon, kemi nga një kompani e cila ka qenë thuajse në gjendje kome, e pa fuqishme që të përballoj sfidat e vet dhe detyrat e veta për ofrimin e shërbimit të qytetarëve, për furnizimin me ujë dhe largimin e ujërave të ndotura dhe për shërbimet e tjera që ne kryjmë, është kthyer në një kompani me një drejtim dhe mentalitet modern, me një kompani e cila ofron shërbime bashkohore, me një kompani e cila po shkon drejt digitalizimit të krejt të sistemit të rrjetit të ujësjellës kanalizimeve, në një kompani me një strukturë të qëndrueshme dhe efektive. Unë do të marrë një shembull, domethënë që mund të themi mund të jetë paralel me këtë. Në qoftë se në një kronik, një televizor bën një kronik lajme ose ka një edicion lajmesh. Ai edicion ka një strukturë që do të thotë cili do të jetë lajmi i parë, cili do të jetë lajmi kryesor, cili do të jetë ndonë vërënditja, cili do të jetë vërënditja lajme dhe në fund lihen lajmet sportive ose tjera. Pra ka një strukturë për ndërtimin dhe ai edicion lajme është i suksesshëm në qoftë se kjo strukturë është e suksesshme, pra është e saktë dhe e rregullt. Kështu që ne kemi një avantazh. Ne kemi një strukturë, pra pas ardhjes të stafit të ri kemi ndërtuar një strukturë funksionale, e cila është jo vetëm se është funksionale, por është edhe elastike, e cila mundet, një strukturë e cila është që drejtimi kryesor i saj ose detyra kryesore e saj është të afrojmë shërbimin të qytetarit, jo të largohemi qytetarit, por të afrojmë shërbimin. Në çmënyrë realizohet kjo? Më konkretisht, u nda Tirana në katër zona. Në katër zona menaxhimi. U krijuan pa ndryshuar numrin e fuqisë punëtore, pa ndryshuar stafin dhe pa ndryshuar fondin e paga, por thjesht administrimi i asaj fuqie. Në momentet e para un takuasha çdo ditë me 700 punojës, jo se takuam me ta sot, por sot takuam në terren, ndërsa në momentet e para takuasha me 700 punojës të zyrës së ujësjellësit. Nërsa sot janë 4 njësi, dhe këto 4 njësi se cila ka teritorin e vetë, ka përgjithshmi në rritë. Pra, që do të thotë menaxhim me objektiva, menaxhim me delegim, do të thotë delegim i kompetencave nga qendra në njësi për zgjidhjen e probleme, për marrjen e përgjegjësive, me objektiva të sakta për të ardhmen, se cilat janë objektivat dhe planifikimi i këtyre objektivave, ndjekja e tyre në terren dhe zbatimi i tyre, dhe në fund analiza dhe rezultati. Kush është kjo? Cilët janë treguesit? Sa kohë ka që funksionon me këtë formulë? Kjo ka që në shkurt të vitit, do të thonë nga shkurt fundi shkurtit të vitit 2010. Ku e keni ndjerë përmirësimin e treguesve? Pikërisht për shkak të aplikimit të kësaj formule që sipas juaj e bën më fleksibël dhe më efektiv edhe kontrollin dhe menaxhimin e situatës. Të thash që në funksionimin e kompanisë. E para sot kemi një administratë më të përgjithshme. Po. Kemi një takim dhe një ndjekjet e problemeve të qytetarëve për të net, për të cilët është donë gjë më e rëndësishme në veprimtarinë tonë është marrëdhëniet me qytetarin dhe shërbimi ndaj qytetarit. Pra, dhe këtë ndjenin në nivelin e ankesave që është ulur për shkak të qytetarëve. Këtë ndjenin në nivelin e ankesave, nëse në vitin 2010 unë kam pas, donë janë trajtuar rreth 8000 ankesa dhe në vitin 2011 ne kemi pas vetëm 4000 ankesa, që do të thotë 50% e uljes së ankesave, po 4000 ankesa në 160000 abonentë. Që do të thotë goxha përqindje dhe do të thotë kjo sjell përmirësim. Kemi ndryshuar mënyrën e kontaktit dhe mënyrën e funksionimit të kompanisë, qoftë në arkëtimin e faturave, qoftë në shërbimin ndaj klienteve. Nëse në vitin 2009 ka pas vetëm një zyrë që me marrëdhëniet me konsumatorin, sot në gjithë Tiranë ke mbi 10 zyra të cilat i ofrojnë qytetarit shërbim të kulturuar, që nga pagesa,
që nga premtimi faturës, që nga morja informacioneve të nevojshme, që nga dhënja ankesës. Kemi sot kemi një sistem të tillë online ku çdo qytetar mund të hynë në sistemin informatik. Dhe faturën online e merr faturën online dhe kemi një kontratë sot, një kontratë ndryshe me bankat që ne. Çdo qytetar i cili i ka kushtet dhe mundësit mund të marrë faturën online, të bëjnë pangesat online pa humbur kohën e vet. Kemi sot një sistem ankesash online për të cilat qytetarët ankohen dhe marrin përgjigjen e tyre. Kemi një sistem faturimi modern në të cilet ne nxjerrim në sakt raportet të ndryshme për të bërë vlerësimin e punësve tanë në raport me qytetarët. Dhe të gjitha këto, thëmë, duke mos u fut tek pjesa tjetër, do të thotë që të gjithë këta element tregojnë që kjo strukturë dhe kjo mënyrë menaxhimi ishte funksionale dhe rezultative. Duke u fal, atë duke fol për pjesën tjetër. Por fillimisht kjo nuk ishte lehtë. Që në momentet e para, ne bëm e para punës, bëm cila është gjendja. Që të marrësh përsi për të drejtosh, duhet të dish cila është gjendja. Duke ditë cila është gjendja, bëm vlerësimin e gjendjes së kësaj kompanie. Dhe i gjithë stafi arritëm në një konkluzion. Tirana e ka ujë, pra në marrë e usjecit i ka burimet dhe e ka sasin e ujë që ta furnizojnë, që të furnizojnë qytetarët e Tiranës në mënyrë 24 orë me ujë të rrjeshëm. Pra, Tirana potencialisht burimet Tirana i ka të mjaftueshme për të furnizuar. 24 orë dhe jo për këtë popullsi, por edhe për popullsi 1 milion e gjysmë banor. Jo për 800.000, 900.000, por edhe për 1 milion e 600.000 banor. Dhe kjo do të thoshtë, atër do të bënim një analizë, mirë është ujë, cilë është problemi. Dhe përcaktuam cilat janë emergjensat, ose cilat janë nevojat emergjente, nevojat afatmesme dhe nevojat afatgjata. Cilat ishin nevojat emergjente? Emergjente ishin, donë, sjellja e këtij uji në qytetin e Tiranës, në komunat e Tiranës, se ne nuk i shërbim vetëm qytetit e Tiranës. Në marrëve se skanalizimi, manë përgjësi dhe përfunizimin e komunave për rrëth qytetit e Tiranës dhe për bashkit për rrëth qytetit e Tiranës. Atër, cili ishte nërhyrë emergjente? Sjellja e këtij uji tek cilat ishin arsye që nuk vinte. E para, ishin një rjet të i amortizuar dhe një rjet i masakruar nga lidhjet e paligjshme. Unë do të jap vetëm një shembull. Në qoftë se në linjen nga burimet e Shëmërisë dhe të Dajtit niseshin për në drejtim të qytetit të Tiranës 1.100 litra ujë në sekond, në depot e qytetit Tiranës, në pikën e grumullimit, vini 550 dhe maksimalisht 600 litra ujë në sekund. Gjysma që do të thotë. Kjo ndodhte nga ndërhyrjet e paligjshme? Kjo ndodhte nga ndërhyrjet e paligjshme, nga shpërdorimi, nga dëmtimi i rrjetit, dhe atër një ndër objektivat ishte ndërhyrja në linjat e transmitimit, kryer e punimeve me emergjencë dhe ndërtimi i linjave të reja. Me gjitha evidentimin e ndërhyrjeve të paligjshme. Evidentimi. Si ja bëhet për shembull, dhe kjo është pikpyetja më e madhe, sepse janë shumë zona informale që funksionojnë gjithë Tiranën. Arritëm në një konkluzion, do ndërhyrja në këto, një kostoja e ndërhyrjes, e përmirësimit dhe mirëmbajtjes së tyre afrohej me koston e ndërtimit të linjave të reja. Kështu që ne mas këtij konkluzioni dhe mas kushteve emergjente që situata emergjente evidentuar, ne ndërtuam linjat e reja. Ndërtuam në vitin 2010, ndërtuam rreth 3.4 kilometra linjë të reja, fi 700, shtu në që cilte, dhe sot nga 1.000 litra ujë, ose 1.300 litra ujë, që një janë në burim, sot vi 1.000 litra në depo, që do të thotë vetëm humit teknike. Gjithsasi e ujë vjen në depo. Dhe kjo i thotë, të shtosh qytetit Tiranës 600 litra ujë në sekund, ti faturosh qytetarëve Tiranës rreth 400 se po i them një ume litra ujë në sekund, dhe të arktosh këtë ujë, që do të thot pra, efekti këtyre, pjesa tjetër e nevojave emergjente ishte shërbimet profilaktike të pusëve, të prodhimit dhe të burimeve qoftë atyre të selitës, qoftë atyre të Shëmërisë, të pusëve të furnizimit me ujë të Lakmasit dhe të Bërxullit. Kishin mbi 27 vjetë që këtë puse nuk ishin kryer shërbime profilaktike, pra nuk ishin bon shërbimet dhe kjo kishte dy efekte negative. Qoftë edhe për linjat e transmitimit, qoftë kanë efektet negative dhe lidhjet e paligjshme. E para, ulte cilësinë e ujit, rriste pasigurinë për furnizimin, ulte sasinë e ujit
në dispozicion të qytetarëve të Tiranës. Si ndërhyjet? Ku ndërhyjet këtu? Ndërhyjet në të gjitha puset brenda një afati shumë të shkurtër, ndërhyjet në të gjitha puset e furnizimit të laknasit të Bërxullit të Tiranës dhe nëpërmjet kësaj ndërhyrje emergjente ne arritëm të shtonim dhe e para të rrisnim cilësinë e ujit dhe e dyta të siguronim një sasi të konsiderueshme ujë, pra t'i kthenim ato puse në burimet në kapacitetin maksimal të prodhimit të tyre. Kur thoni rritëm cilësinë e ujit dhe më njëherë mendja më shkon tek sa hapim robinetat dhe a mund ta konsumojmë ujin që vjen sot në robinetat tanë, mund ta konsumojmë pa zier? Sunilun e kam thënë edhe e thon me plot gojë dhe me plot bindje, uji në rrjetin shpërndarës të Tiranës, ujit nga burimi në depo, nga depo në rrjetin shpërndarës të Tiranës është i pishëm dhe brenda gjitha standardeve që kërkohen. Derisa vjen tek robinetat tanë. Derisa vjen, duhet të them një diçka, është përgjegjësi e qytetarëve, është përgjegjësi e administratorëve të pallatit, që edhe pjesa nga hyrja e pallatit deri në qesmat e qytetarëve, për efekt të një fenomen i cili ne besoj që edhe ati do t'japin zgjidhje heqjes së depozitave, duhet të marrin masa për pastrimin e depozitave të tyre. Ta garantoj që dhe e them me bindje. Ju e kontrolloni, e bëni këtë kontroll, është pjesë e kontrollit? Kontrolli është i dyfisht. E para, në depozitat flas të pallateve. Jo, nuk është në targetin tonë, apo është ne mund ta themi që është në targetin e drejtorisë së shëndetit publik, e cila merret edhe me kontrollin e burimeve tonë. Ne kemi këtë, monitorojmë ujin 24 orë. Në pika të ndryshme të rrjetit dhe monitorohet uji dhe nga Instituti i Shtetit Publik në pika të ndryshme të rrjetit, të cilat Instituti i Shtetit Publik e merr në mënyrë të pavarur, pra i zgjedh vetë dhe monitoron dhe kontrollon. Pra uji nga depozita qendrore deri në depozitat e pallateve, po themi aty deri ku është i pishëm. Është i pishëm dhe brenda gjitha normave dhe standardeve. E thonë me garanci të plotë. Me garanci të plotë dhe monitorohet impianti bovillës, liqeni impianti bovillës 24 orë dhe monitorohen me aparaturat bashkohore dhe të fundit, pas ndërhyrjeve që janë bënë në këto. Kështu që në kuadrin e ndërhyrjeve emergjente, pra përveç këtyre dyjave, ishte edhe një diçka tjetër, që është gangren. E para, pastrimi linjave të transmetimit nga linjat e palishme, se ka dhe linjat të cilat nuk kanë një kosto dhe nështë pa mundur që të bënë investime. Këtu jam kureshtare si keni realizuar, sepse kur thoni linjat palishme, mendja shkon pikërisht tek ndërtimet pa fund paleje që nuk kanë shfrytzuar kriteret minimale. Te kjo pjesë janë tre elemente te kjo pjesë. Që do të thotë, ndërtimi linjat e palishme që merren në linjat e transmetimit, që realisht me ligj është dënimi është deri në 3 vjet heqje lirie. Janë ndërtimet e pale sipër dhe afër tubacioneve të furnizimit me ujë të Tiranës dhe dëmtimet e herbashershme të cilat shkaktojnë në rrjetin nga punimet e ndryshme dhe nuk me qëllim dhe pa qëllim dhe nuk është. Lidhjet e palishme dhe ndërtimi në mënyrë kaotike dhe sipër këtyre zonave ose mbi linjat e transmetimit e para përveç se ka efektin negativ të uljes së sasisë së ujit për qytetarët e Tiranës dhe për zonat për rreth Tiranës dhe për komunat, efektin më negativ e ka tek pasiguria që shkakton për cilësinë e ujit. Lidhjet bëhen në mënyrë profesionale, lidhjet bëhen janë afër pallateve, afër shtëpive, afër gropave septike, kështu që elementi i tretë dhe tek pjesa më emergjente ishte edhe kjo pjesë. Sa e bëti identifikimin? Deri në çmas e keni bërë identifikimin? Identifikimi në linjat e transmetimit sot jemi në 90% të linjave të transmetimit janë pastruar plotësisht nga lidhjet e palishme. Dhe qytetarët që kanë qenë të lidhur në këto zona është garantuar shërbimi i furnizimit me ujë, duke kryer hap pas hapi. 10% që tjetër këtë pjesë e takon? Ku nuk keni bërë dot identifikim dhe ku keni bërë? 10% që është në linjën e transmetimit që është nga depo kënë studje në drejtim të depo së qytetit të studentit Sipër dhe nga një pjesë nga lumi i Tiranës në drejtim të depo së kënë studjes, pjesë e cila i ndërtu grupet e punës dhe pra sot kemi një shërbim të vazhdushëm në gjatë gjithë periudhës dhe gjatë gjithë kohës të cilat monitorojnë, pastrojnë dhe ruajnë linjat e transmetimit. Ka dhe linja transmetimit të cilat ruajnë me sistem 24 orësh për mos ndërhyrje. 10% që i mbetur kur mund të 10% që besoj futet në darën e normale së ligjore. Dhe nga muaj që dhe fundi që shohet edhe ky 10%, kështu që do të themi ne kemi një rrjet transmetimi të pastër dhe humbje të pastër, të ruajtur dhe të garantuar. Ka ende zona në cilat uji shkon me bote? Në çka të thotë që kanë pa mundur të kenë akses në rrjetin normal të ushqeves kanalizimeve? Së njëri këto i takojnë së kaluarës. Doan,
janë zonat e cilat nuk e ka njoft shërbimin e ujësjes kanalizime, mund t'i kemë përmendë ose mund t'i kemë trajtuar edhe në emisione të ndryshme, por këto i takojnë të skaluarës. Këto i takojnë deri në fund të vitit 2010. Zonat e cilat furnizohen me bote mund të jenë zonat e cilat nuk janë në jurisdiksionin ose në shërbimin, nuk është thënë. Turistët kanë, sikur duhet ta themi një diçka. Ne jemi një shërbim. Dhe si till ne ofrojmë shërbim për qytetarin që kërkon këtë. Sigurisht, dhe me cilin keni një kontratë? Kemi një kontratë. E dyta, ne jemi një shërbim. Ne folëm për ndërtimet pa kriter. Dhe kemi dhe mbi bazën e kësaj ne planifikojmë ku do ndërtohet. Nuk e këtë se bëjmë ne, e bën bashkia, e bën komuna. Atër, po aty ku është ndërtuar. Aty ku është ndërtuar. Atër ne ndodhemi para një fakti për të cilët vijem para përgjegjësisë që nuk e meritojmë ne, para një përgjegjësi e ndërtuar që kërkon furnizimin dhe kërkon shërbimin. Dhe kjo pjesë për ne është e heshur. Ti morëm me radhë. E para, kodra diellit. Ajo ka shumë problematike. Nuk ekziston problematika. Nuk është. Jo, nuk është më. Qytetarët e kodrës diellit furnizojnë 24 orë me ujë dhe nuk e kanë atë. Ndikuesi besoi në fillimet e punës. Komuna e Parisit. Sheshi u stëndo, në qendër Tiranës ka qenë, në vitin 2009 të dilin ka ndalë me bidona, kështu që këto u janë disa pjesë të cilë, dhe disa problemet të cilat u harruen. U naza e re, të cilët dolen dhe blokun rrugën. Si, keni ndërhyrë edhe në çdo pallat palishëm që nuk ka respektuar, pallat që nuk ka respektuar, le të themi, kontratat me ushqyes kanalizimet, nuk ka respektuar jetën aktual, ju keni ndërhyrë? Shiko, ne nuk tolerojmë asnjë subjekt, në qoftë familjar, qoftë privat, pallat, apo i veçantë, apo i grupuar të ndërhyjnë në rrjetin e ushqyesit në mënyrë të jashtëligjshme, pa plotësuar gjithë dokumentacionin e nevojshëm dhe pa plotësuar të gjitha procedurat ligjore që ai. Ndërsa atje ku kanë bërë, ju thonë që kemi evidentuar. Ndërsa atje ku është bërë, është evidentuar dhe ne po do ta përmend më mbrapa në kuadrin e investimeve, në kuadrin e punës. Kështu që zonat 1, të cilat kanë qenë problematike tani nuk janë të harruara. Liçeni thotë që nuk i afroi fare shërbimi i ushqyesit, pra nuk ka pas fare. Sot ka rrjet shërbim 24 orë me ujë dhe ka rrjet ushqyesi. Sauku do të dije don problematika e Saukut. Sot nuk i mungon sanatoriumi. Pra ky është pra në kompleksin e punëve tona. Problemi është mëmur, po e shoh dhe artën vazhdimisht që shfaqet në ekran, e cila ndihmon për të në atë hartë janë të paraqitur don me ngjyra don punimet që janë bërë në vitin 2009, në vitin 2010, të cilat janë me ngjyrë blu, në zonat ku është ndërhyrë në vitin 2010, punimet me ngjyrë jeshile në të cilat është ndërhyrë në vitin 2011, dhe punimet dhe atë zonat me ngjyrë roz janë të planifikuara për ndërhyrjen e këtij viti. Dhe fare qartë mund të shikohen në vitin 2010 ndërhyrja në kodrën e diellit, ndërhyrja në pjesën e Saukut, në pjesën e qytetit studentit, ndërhyrja sipër në zonën e Vabru Paskuqanit, ndërhyrja në pjesën e Laknasit dhe Dërbërxullit. Pra, tregon depot e reja që janë ndërtuar. Pra, në morinë e këtine, shikohet nga vetë harta, shikohet se si Tirana, po i vjen fundi dhe po rrethohet. Pra, që do të thotë, zonat informale po kthehen në formale, me rrjetë të ri ujësjetësit dhe me investime, zonat problematike nuk ekzistojnë më, dhe po shkojnë drejt konsolidimit, qoftë rreti i shpërndarës, qoftë rreti i... Me qësë imi të kjo teme, që është jesë së zvoglimit të humbjeve nga një ran dhe e sigurimit të liqëshmërisë në gjithë shpërndarjen, është qështja i lavazheve të paliqënësuara cilët shpërdorojnë ujin ka qenë paktën. Nuk e di se si shfaqet tani kjo problematikë dhe a kanë në kontroll. Shiko, don, nuk është rrallë, shohim se si shpërdorohet uji rrugëve të Tiranës. Tash ta them një diçka, për mua më problem, ato lavazhe janë të identifikuara, thuajse 95% e tyre marrin ujin nga puset. Po. Për mua nuk është ndonjë problem, lavazhi pra nuk është problem se unë nuk kam ujë dhe mund të mos jap, por duhet ndiqen. E para punës problem për mua do të ishte që këto lavazhe janë jashtë kushteve teknike. I po them jashtë kushteve teknike këto lavazhe, në një farë mënyrë ose në një tjetër, ndotin ambientin. E para, këto lavazhe marrin ujrat gjatë larjes tyre, gjitha ujrat që lahen makina, që janë me vajra dhe se me probleme tjera, bien në rrjetin e ujrave të shiu dhe nesër në rrjetin e ujrave të kanalizimit, të cila ka probleme qoftë për impiantin që është në plan për të zhvilluar dhe për të ndërtuar brenda një afati 3 vjeçar, impianti i trajtimit, komplet rrjeti i brendshëm i kanalizimit të ujësjellësit të ujrave të zeza të Tiranës dhe impianti i trajtimit të ujrave të ndotura në Kashar. Kështu që për mua problematika është më tepër mënyra se si ndotin mjedisin, mënyra se ku i lëshojnë këto dhe mënyra se si administrohen dhe vendet ku janë të ndërtuara.
për të gjitha. Nërsa, për problemet e furnizimit të lavazhet... Dhe kjo problematikë këpërfshin? Kjo problematikë e kontrolit? Ministrinë e mjedisit dhe organet e tjera të cilat janë kanë të bojnë me administrimin e teritorit që janë bashki, për të cilat ne kemi bojnë një aksion të përbashket, dhe ka filluar, në i farmyrë, ka filluar edhe sistemimi tyre për plëcimin e dokumentacioneve, edhe ta tyre që janë me puse, edhe ta tyre që janë... Me që nëse jemi përsëri këtu, qështja e trajtimit të impianteve të ujrave të zezave dhe qështja e raportit ujësjeles dhe kanalizime, ekziston mundësia e ndarjes të kanalizimeve me një... E poja punës du të trajtoj të pak diqa më vash, ose më vona të tjesë. E poja du të them donë që ka dy vitet që Tirana nuk përmbytet ma, pra nga ujrat e zeza. As komuna Parisit, që përmbytën nga urat e zeza, në një shqinë sa dilë të dini në urat e zeza. Që sjell një zonë në që ka probleme Don Bosco. Don Bosco nuk është... Shkel për dit, aty dhe ka gjithë një probleme. Atër, Don Bosco, tani para disa ditë është u kryer një investim, tek pjesa e kryqit të kuq, në drejtim të... Mund të bëj një vrejtje për atë punë që është bërë puna? Nuk ka përfunduar puna, nuk është sistemuar. Kur është afati i fundit? Afati i fundit, realisht të them që afati i fundit është me këtë datë, nuk e di se unë nuk është detyra ime të merr në kur fillon një... Cilësia e punimeve që realizohen, janë gropat e hapura, janë të rrezikshme për fëmijët, janë të rrezikshme për kontaktin me punimeve, kontakti me ajrin. Cilësia e punimeve kontrollohet nga supervizorët, nga koordinatorët dhe nga stafi teknik i ndërmorrës dhe nga drejtuesit e ndërmorrës. Cilësia e punimeve është e garantuar. Punimet dhe objektet që kryen ujësielsi, thuajse të gjitha kanë jetën minimale, kanë 60 deri në 70, minimale 60 deri në 70 vjet, që do të thotë cilësia është e garantuar. Për sa i përket zonës Don Bosco, po dhe zonave tjera të ngjashme, mora këtë si shembull, po ka ne her pas here kemi ishuj që i dallojmë në Tiranë, ishuj që dallon. Ato don, ato vin si rezultat i motit të keq. Do në këtë situatë Bashkia e Tiranës nuk mundet të kryejnë asfaltimin, ose qoftë edhe ushtjeci nuk mund të kryejnë në temperaturat e ulta, në kohë me shi nuk kryen dot asfaltimin e tyre. Krya një asfaltimi do të thotë formalitet dhe mbas një muaji ajo përsëri hapet. Kështu që investimi nuk është në funksion pra, dhe në kushte të motit. Për sa i përket pjesës Don Bosco, të thash pra janë zonat e cilat dejtje përmyteshin. Sot jo, pse? Mbi bazën e shërbime profilaktike që janë kryer në sistemin e rrjetit të kanalizimeve. Mbi bazën e investimeve që janë kryer në sistemin e kanalizimeve të Tiranës. Mbi bazën e përmirësimit dhe të ndjekjes të gjitha rrugëve për lehtësimin e lëvizjes së këtyre. Për sa i përket pjesës së rrugës Don Bosco, ne është sqaruar edhe më përpara, tani jemi në koherencë me Bashkinë e Tiranës, ne jemi duke bërë projektin për atë zonë. Pra, në ajo zonë nuk është se nuk ka një rrjet kanalizimesh, ka një rrjet kanalizimesh i cili nuk është ndërtuar në parametrat teknik nga Bashkia më pashme për të cilën ne kemi thënë. Dhe është me disnivel dhe si rezultati i kësaj këthe, por me vendosjen e një bypassi që u bë në kohët e fundit në pjesën e kryqit të rruga, kryqit kuq në drejtim të Laprakës, ajo do minimizohet në maksimum dhe ne jemi në procedur projektimi dhe në një... Pra ju jeni në proces të disa investimeve, po kujtoj këtu një premtim që keni bërë që në vjesht panorët e Tiranës nuk do të kenë më depozita. Do gëllon të kuptohet që do të garantohet në këtë mënyrë furnizimi 24 orë në 24 në ujë të kishëm. Shiko, edhe sot furnizohet banorët e Tiranës 24 orë në ujë. Pavarësisht të furnizohen me sistem depozitash, prapë, se prapë 24 orë kanë. Ata nuk e din, besoj që asti nuk e din kur vjen ujë dhe kur ikën ujë në shpia ju. Se sa e hapë qesmen, pavarësisht se funksionon një bazën e një pompe, një depozite. Po, përjashto rastet kër nuk ka furnizime energjile. Përjashto atë rastet të cilat ne nuk... Ne kemi thonë që dhe në mund shtator dhe përcaktojmë një zonë pilot, për të cilën ne do fillojmë eksperimentimin dhe t'i ofrojmë qytetarëve. Shiko, mënyra vetme për ta dhe përmirësimi është heqja e depozitave, por duke përcaktuar stafi inxhinierë teknik është duke përcaktuar këtë, duke studiuar dhe përcaktuar cila është zona që ne të hapim, të marrim hapin tjetër. Por kjo vjen pas disa investime. Pra, kjo vjen. Çfarë investimesh keni në proces në proces? Investime në rrjetin shpërndarës të Tiranës, investime në futjen e rrjetave. Sot kemi në qytetin e Tiranës kemi 2 ose 3 rrjete funksionale. Pra kemi rrjetet që janë ndërtuar në vitin 52 edhe në 48, kemi rrjetet që janë ndërtuar në 56 edhe më mbrapa, keni rrjeta shpërndarës që janë ndërtuar në vitin në vitet e fundit nga bashkia dhe nuk janë në punë. Pra kemi sot sasi e ujë që hyn, shkoni herë për mbushjen e këtyre tre. Pra, e para është shtrimi i rrjeteve dhe përmirësimi i rrjetit shpërndarës. E dyta është nxjerrja e rrjeteve të vjetër dhe të panevojshëm dhe futja e rrjeteve të bashkisë në punë, ato që janë shtruar me investime të bashkisë në zona të ndryshme. Tjetra është përmirësimi dhe ndërtimi i kapaciteteve akumuluese. Është një diçka teknike të cilën
edhe qytetarët nuk mund, nuk e kupton, kështu që rritja e kapaciteteve akumuluese do të thotë që unë ndërtoj depo që sasinë e ujit ta maj unë në depo dhe ti ta përdorësh sa herë të duash dhe mos ta mbash në depo që është në proces. Kemi tani jemi në proces në përfundim të dy projekteve dhe brenda këtij viti janë për të përfunduar një depo 15.000 metra kubshe në qytetin Studenti dhe një depo 10.000 metra kubshe në pjesën e kinostudios. Pra, që do të thotë me shtim kapacitetesh akumuluese me rreth 25.000 metra kub të tjera, që dhe në vitin 2009, sonil, kanë qenë vetëm 62.000 metra kub kapacitet akumuluese. Sot janë shtuar me 26.000, pra janë rreth 90.000. Sa ka nevojë Tirana të ketë kapacitet akumuluese? Minimalisht 150. Pra të duhet të shkoni deri tek 150 gradualisht. Po. Të kemi mundësi, domethënë. Mënyra e rritja kapaciteteve akumuluese do të thotë si thosh administrim, mirë administrim i ujit dhe përdorje e tij. Në momentin që unë kam ku ta mbaj ujin, atëherë ky është problem se më vjen në mendje Vera, që vjen sa herë ne dëgjojmë deklaratat e tuaja zoti Said, jeni prezant në gjitha kronikat e Verës në zetë të tatë, kur thonë një shfaj tacirës në kushtaj ujit. Nuk kam thënë as faj thatësirës as gjë. Unë e kam kërkuar nëse në një situatë ka një, do nëse në një situatë kur kishte 8 muaj para në shi dhe burimet kishin vajtur në nivelin minimal të shtërën burimet, sa ato duhet të kenë një burim nga shiu ato, dhe dash dhe të thosh qytetarëve të Tiranës që ta administrojnë dhe ta ruajnë, nuk do të thotë se unë kam thënë në një ska uj. Absolutisht në asnjë moment nuk kemi thënë. Dhe e dyta, që është më kryesore për mua dhe për stafin tim dhe për gjithashtin për ne janë një lloj. Domthonë, vjerë dhime nuk ka ndarje tani. Erdhi vera dhe do të jenë problematika atë edhe jo. Për ne janë të gjitha një lloj. Zoti Said, ju flisni për investime dhe për investimet do të them don që pra i ndamne emergjente të cilat ishin thuajse afat mesme të cilat thuajse u kryen gjatë vitit 2000 dhe afat gjata dhe gjatë vitit 2000. Afat gjata janë 2-3 pika kryesore. E para është zirimi i impiantit Bovillës, edhe me një seksion tjetër që do të thotë të shtohet në dispozicion të qytetarëve të Tiranës edhe 600 litra ujë të tjera në sekond dhe përmirësimi i teknologjisë të impiantit për rritjen e shpërtësisë së pasurisë. Impianti Bovillës është i parametrave dhe i teknologjisë bashkëkohore. Unë ta them që në filtrim, pastrim, në filtrim, në pastrim është vizituar nga gjerman, është vizituar nga austriak, është vizituar nga spanjoll, janë vizituar nga shumë ekspertë që vijnë që merren me problemet e ujit dhe vlerësimi është maksimal. Ndërtimi i një linje të re, transmetimi nga pjesa e liçenit Bovillës për shtimin e kapaciteteve. Është një linje tjetër, afat linje tjetër nga impianti Bovillës në Kodërkamës dhe në pjesën e Kodërkamës ku kemi një depo rreth 2000 metra kubshe, të ke ndërtojmë një depo sipas kapaciteteve që të llogëritet nga stafi inxhinierë teknik. Dhe ndërtimi një depoje në Mistamame dhe një ndërtimi një depoje në zonën e Izberishtit. Që do të thotë? Që do të thotë? Besoj që brenda vitit 2013, besoj që brenda vitit 2013 me objektivat dhe me planin që është dhe kjo, që do të thotë? Tirana hyn në sistem unazor. Pra, uji si nga impianti Selit shkon në Mistamame, si nga Shemëria dhe Selita shkon në Mistamame, pra kemi një sistem. Në çdo moment jemi të garantuar dhe të mbrojtur. Vetëm mbrojtur. Por para se të shkojmë te kjo pjesë, ne jemi tek investimet e cilat sot po kryejmë. Don jemi duke kryer edhe pjesën e thujse pjesën e fundit të zonave problematike. Jemi duke punuar në pjesën e qytetit Studentit, pra në zonat informale, pjesën e qytetit Studentit. Jemi duke punuar në një pjesë të një pjesë të urbane të afër kryegjyqësisë, në kodrën e Priftit, në një investim total don deri tek qytetari. Jemi duke investuar në pjesën e rrugës së kodrës deri në pjesën e shinave të trenit, të kjo pjesa e treshit që është në pjesën e Laprakës dhe në pjesën e Kodërkamës. Zoti Said, meqense edhe fare pak minuta na kanë mbetur, unë e di që për ujësjelljes kanalizimit do të mjaftonin ne të gjitha dimri dhe jo vetëm 40 minuta që ne kishim dispozicion. Por ju flisni për investime dhe investimet që të realizohen kërkojnë të ardhura. Natyrisht bëhet ndryshimin e çmimit të ujit pikërisht për të përmbushur le të themi parametrat financiare të rëndësishëm pasi punonit le të themi ose shisnit nën kosto. Aktualisht me çmimin e ujit e vendosur, e keni ndjerë të përmirësim të treguesve financiar dhe nga disponohen të ardhurat për realizimin e gjithë këtyre investimeve. Tash duhet të them domun që qoftë ngritja e çmimit që realizuan në vitin 2010, qoftë ajo që ne realizuam për të cilën unë këtë vit nuk jam i kënaqur,
nga enti rregullator. Ne nuk e përcaktojmë çmimin, ne aplikojmë pra. Të lartë çmimin? Ne donim në paktën në kosto ose edhe më afër kostos. Donë kosto. Ne akoma nën kosto? Ne akoma jemi nën kosto. Një qytetar. Dhe unë duhet të them këtë, donë që donë sot jam ndihem shumë mirë. Pse? Për atë që qytetarëve ne si kompani u tham, do ngrihet çmimi i ujit, por ky çmim i ujit do shkojë në shërbimin e ujit, ka dhënë efektet e veta. Të gjitha investimet që janë kryer në vitin 2010, 2011 dhe këto që po kryen si mjet në vitin 2012 janë kryer me fondet e vet në marrë së ujë sjellës kanalizimit. Gjithë problemet faturimit a forfe, të mbi faturimit, pati edhe një moment lapsus që ndodhi me faturat e fundit ujit për shkak të llogaritjes edhe taksës pastrimit për ato shtresa që janë përjashtuara. Shiko, ato janë gjërat të cilat kalojnë me sistemuar me kalimin e kohës, bashkia solli pranë ndërmarrjes së ujë sjellës kanalizimit listën e qytetarëve të cilët nuk përfshihen në këto, ne do t'i heqim dhe për gjithë ata qytetarë me deklaratë do ketë kompensim. Por vit tek pjesa e çmimit. Uj nuk ka çmim. Për këtë, do të dini bin rritja e çmimit të ujit vetëm sa ja shtoi vlerën ujit, po jo se ka çmim. Unë do të them një diçka. Të pyetësh sot çdo qytetar besoj edhe çdo njeri që ne i shërbim, ti thuash që shiko, e don ujin me 20 lekë dhe të mungojë ky shërbim, apo e donë sot me 25 lekë dhe ta kesh këtë shërbim, të gjithë do të zgjedhin këtë fundit. Pra, demagogjia shiko pse u rrit çmimi i ujit, si u bë ose përdorimi politikisht i kësaj gjëre, nuk e ndihmon këtë sektor. Një shërbim i munguar është shumë më i shtrenjtë se sa një shërbim i cili ka një vlerë caktuar. E rëndësishme është ai çmim të justifikojë cilësinë dhe sasinë për cilën ta. Nëpërmjet nëpërmjet kësaj, ajo vlerë që është marrë qytetarëve të Tiranës dhe qytetarëve të komunave përveç, është vënë në shërbim të tyre, është vënë në përmirësimin e cilësisë së shërbimit të tyre, që do të thotë ka ndikuar pozitivisht dhe e ka larguar atë stresin asaj që më mungon një diçka. Ky shërbim nuk u mungon dhe do të jetë i vazhdueshëm për ta. Ky është premtimi i saj dollapit, natyrisht jo i stafit dhe i punojësve të tij. Po meqense jeni figura me cilën identifikohet puna e një stafi kaq të gjerë që bashkëpunon, zoti Saidon, do të kisha dashur të flisnim edhe më gjerësisht sepse po flasim për ujin, për këtë element bazik të jetës. Mirë, po ja që koha që kishim në dispozicion nuk na mundson gjë të tillë. Sidoqoftë, ne me kamerën tonë do t'ju monitorojmë për gjithë premtimet që keni bërë. Ne do të kemi mundësi ndoshta me kalimin e muajve edhe të vitit t'ju kërkojmë vllogarinë funditës, a ja dolet apo jo të përmbushni gjithë këtë. Shikoj, monitorimi na ndihmon, megjithatë ne kemi objektivat tona dhe kemi detyrimet tona për ato që kemi marrë përsipër. Zoti Said, faleminderit që ishit në studion e ABC News.